Mirë mbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës. Këto janë lajmet e orës 20 në fillim kryetitujt. 4 persona kanë marrë lëndime trupore nga një mjet shpërthyes në fshatin Kërpimeht Podujevës, një nga ta një vajzë 24 vjeqe, i është në gjendje të rëndë shëndetore dhe është duke u trajtuar në ÇKUK. Gjykatat i kanë ndezë motorët në marrin e masave ndaj dyshuarve për keqë trajtime seksuale. Në Gjakovë është ngritë aktakuz për mësuesin që nga smoj 27 në Zënse, ndërsa në Prishtinë, lidur me rasin e Drenasit, u para përgos mësuesi, ndërsa u arrest shtëpiak për ginekologun. Gjykata kushtetuese ka pranuar kërkesën e kryetarit të kuvendit Kosovës Kadri Veseli lidur me një amandament të miratuar nga deputetet. Amandamenti i kishte të bënte me eliminimin e dhunës ndaj grave dhe dhunës në familje. 340.000 nxënës kosovarë do t'i nënshtrohet një testi që po përgatitet nga Koordinatori Nacional për Kulturë, Rinisë dhe Sport. Pjesëtarët e FSK-s po përkujdesen për sigurinë e vizitorëve në Brezovicë, qendra e skijimit është e hapur, gjatë kësaj fundjave ajo ka prit një numër të madh të vizitorëve. Qysh mos me nxon gjumi në dyshekun më të rehatshëm. 4 vjet janë lënduar, në mes tyre një vajzë shumë rënd në një aksident që ndodhi sot në Kërpimeht të Podujevës. Kjo e fundit pësoj më shumëti pasi në dorë i shpërtheu një granatë dore, të cilën ajo e gjetin një shtëpi të braktisur të fqiut. Ekipi Klan Kosovës sa po është këthyr nga vendi i ngjarjes dhe është duke përgatit kronikën, të cilën do të transmitojmë gjatë këtij edicioni lajmësh. Ndërkohë, emergjenca e qendrës kryesore spitalore të vendit ka pranuar edhe një grua të aksidentuar në trafik në lagjen Kolovica të Prishtinës. Pamjet në vijim janë të rënda dhe nuk preferohen për fëmijë dhe personat me shëndet të ligë. E qetë po este rrugës e saj në trotuar. Derisa një kamionet me shpejtësi të madhe vije dhe e godet. E njullat e gjakut të TH, 22 vjeqare janë ende evidente në rrugën Haxhizeka në lagjen Kolovicë të kryeqytetit. Si qiet edhe në këto pamje të siguris, kalimtarët e rastit ishin ata që i dha ndihmën e parë, e po ashtu krijuan kushte për ardhjën e emergjencës këtu. Që e mora që të kere, i thash ati këshiu tim, me qitë për kryqë, për me bloku rrugën. Nga këtu, u dërgua në qendrën emergjente, ku edhe po vazhdon trajtimi i saj. Pacientët që kohën nga aksidenti komunikacionit, kohën një gjendje të rëndë, është trajtuar dhe praktikisht është ende të trajtuar, është me lëndimi mesatarisht të rënda, mirë po besojnë bazë të ekzaminimit që jenë bodi tash, dhe të njetë një shërimi sukseshë. Por të rejst nuk ju rezikua vetëm jeta e saj, por edhe e foshnjës pasi ishte shtatzën. Mas konsultimit me ginekologun, gjendja sa për këtë fëmijë është e mirë për momentin. Ndërkatë zëdhënësia e policisë për rajonin e Prishtinës, Flora Ahmeti bëri me dije se shoferi kamionetës është shoqëruar në polici. E falë kamerave të sigurisë, policia në pej po beson se mund të kapë edhe një person që po dyshohet për kryerjen e disa grabitjeve. Këtyres mund të ikë askush. Kështu pamjet e kamerave të sigurisë po përdoren edhe për të zbardhur rastet e disa grabitjeve në pej. Së fundmi, ato u publikuan gjithandej në për media online që qytetarët të kontribojnë në gjetjen e të dyshuarit. Kjo është vendi ku së fundmi është pari dyshuari për vjedhjen e disa lokaleve këtu në rrugën Mbretreshat e Ujit në Pej. Ai është filmuar nga kamerat e sigurisë të lokaleve që gjenden këtu përreth, të cilat i ka shfrytzuar edhe policia e Kosovës. I njëjti person sipas policisë dyshohet të ketë grabitur me armë disa pika të transferit të parave dhe marrjes së kredive. Askush nga filialet të dëmtuara nuk pranoi të flasë para kamerës, ndërsa shuma që mund të jetë vjedhur nëpër to është rreth 5000 euro. Por nga rastet e tilla që janë shpeshtuar kohëve të fundit, po shqetësohen edhe bizneset që ende nuk janë dëmtuar. Po, dhe na si bizneset që jemi të rrethum këto, jemi të për shqetësum se mundë me nëndodhë nese pas nese edhe neve, edhe friksohen për shtu. Burime nga policia e pejës i than Klan Kosovës se janë afër kapjes së të dyshuarit.
Prokuroria themelore në Gjakov ka ngritë akt akuz kundër të pandehurit me inicialet BV nga komuna e Gjakovës për veprën penale keq përdorimi i personave nën moshën 16 vjeç, rast ky për cilin ka raportuar Klan Kosova rreth 2 javë më parë. Sipas akt akuzës, që nga shtatori viti 2018 në cilësinë mësimdhënësi të gjuhës shqipe në shkollën fillore Mazlum Këpuska në Gjakov, në mënyrë të vazhdueshme ka ngacmuar seksualisht 27 nxënës të një klase në këtë shkollë, duke përdorur fjalë joshse e duke i ledhatuar e prekur në pjesë të fytyrës dhe në pjesë të ndryshme të trupit. Ndërkohë, gjykata e Prishtinës ka caktuar një muaj para burgim mësimdhënësit nga Drenasi që u arrestua 2 ditë më parë me dyshime se ka keqpërdorur seksualisht një vajzë të mitur. Ai dyshohet se ka kryer veprat penale të keqpërdorimit seksual duke keqpërdorur pozitën, autoritetin apo profesionin, ashtu dhe nxitjen e akteve seksuale me premtimin e rrejshëm për martesë. Ndërsa mjeku që dyshohet se vajzës së njëjti bëri paletshëm ndërprerjen e shtatzanisë, ju caktua masa e arrestit shtëpiak. E këto raste të keqtrajtimeve seksuale të ditëve të fundit po del të jenë vetëm pak nga sa mund të kenë ndodhur në Kosovë. Dyshimet se ky numër është shumë i madh i ngrisin reagimet që janë bërë në një blog ku janë ftuar të rrëfehen viktimat e dhunimeve. Dikush doli të protestoj, e dikush gjeti mënyrë tjetër për të solidarizuar me rastin e vajzës nga Drenasi, që dyshohet të jetë abuzuar seksualisht nga mësimdhënësi e më pas edhe nga polici. Fationa Krasniqi, që jeton në Gjermani, vendosi të hapë një dritare, ku mund të rrëfehen edhe vajza tjera që mund të kem pasur fatin e viktimës së fundit. Kështu në blogun e saj në Instagram e bëri një pyetje. E studentja që ka shumë djekës u befasua për numrin e madh të rrëfimeve që i pranojnë nga Kosova dhe nga vajza që jetojnë jashtë e pushimet i kalojnë në vendlindje. Kur u çova në mëngjes, tashti i kom pas më duket 700 mesazhe, ama deri tash do të thon deri ditën e sotmit më kanë dhënë për mi 2000 mesazhe krejt. Mesazhet që i pranojnë nga vajzat ishin nga më të ndryshmët. Ka pas shumë raste të incesti, do të thon në rrethin familjar nga anëtarëve të familjes ka pas shumë raste. Ka pas edhe për shembull në institucione, do me thënë ka pas edhe provo që i kanë mutë policët ose instruktori. Në fakt, Kloani e bëri një kërkim në gjithë këto rrëfime, autorët e të cilave shumica janë femra, po që është shehur identiteti. Ka rrëfim për dhunim nga instruktori i autoshkollës. Një vajzë rrëfim për dhunim nga një kushëri gjatë pushimit të saj në Kosovë. E ka edhe disa raste të incesteve. Ma dje kjo ka uzë që kjo e ka nisur studentja, nuk po i pëlqen dikujt. Shumica kanë qenë fatkeqë se zhbura, ka pasë dhe shumë që më kanë bështë, që më kanë folë shumë mirë, që ka thonë bravo, halal të kofë shumë mirë, këboa më ka pasë dhe normal ato ona negative. Fationa bëri thirje që këto fenomene të flitën dhe të mos mbesin tema tabu në shoqëri. Ndërkohë, një amendament i Kuvendit Kosovës për eliminimin e dhunës ndaj gravit dhe dhunës në familje ka marrë miratimin e gjykatës kushtetuese. Kjo e fundit e deklaruar të pranueshme kërkesën e Kuvendit lidhur me këtë amendament të propozuar nga 80 deputet, duke kërkuar nga gjykata të bëjë vlerësim para prak nëse amendamenti propozuar zvoglon do një nga të drejta dhe lirite garantuara në kapitullin 2 të kushtetutës. Amendamenti propozuar parashet që të shtohet një paragraf i ri pas paragrafit 8 të nenit 22. Gjykata konstatoi se formulimi i amendamentit të propozuar nuk zvoglon asnjë nga të drejta dhe lirite përcaktuara në kapitullin 2 të kushtetutës, për më tepër ajo vetëm i avancon dhe i zhvillon këto drejta, thuhet në vendimin e gjykatës kushtetuese. Dhe flasim në vazhdim edhe për një keq trajtim seksual, po mbahet në ndalim edhe një person në Gjilan, a ju arestua pasi fillimisht gënjeu policin se ishte arestuar, e më pas doli se kishte provuar të keq trajtonte seksualisht një vajzë.
Shkoi të raportoi sulmin ndaj tij, por ankesa në polici u kthye bumerang. Pjestari serb i forcës së sigurisë së Kosovës me inicialet MS përfundoi vetë në pranga, anëse u ankua të jetë sulmuar derisa po lëviste me veturë private në këtë rrugë në Mogil të Klokotit. Por doli se burri nga Parteshi këtu e mori një të mitur, po ashtu serbe në veturën e tij, e të cilën tentoi ta kështrajtoi seksualisht, por reaguan shpejt familjarët e saj. Gjyshja 15 vjeçares tregon si e tëra ndodhi në dalje të shtëpisë. Këtu ka ndodhur para dyerve. Çfarë ka kërkuar që të vi këtu para derës që të maltretoj vajzën? Burri martuar dhe babai i fëmijëve. Më të kuptuar se personi u amori mbesën, këta u ngutën t'i dalin në ndihmë. I mbyllë dyrët e veturës kur dolëm ne, dhe biri im e grushtoi xhamin. Kur thashum po e thras policin, ai iku me makinë. Në raportin e policisë të së shtunës thuhet se i dyshuari, për të cilin një ditë më parë u tha se ishte sulmuar dhe kishte psuar lëndimet e lehta, tani është ndaluar për 48 orë në qendrën e mbajtjes. Pas hetimeve të zhvilluara nga policia, është arrestuar i dyshuari mashkull serb, i cili në veturën e tij me tabela vendore kishte keqpërdorur seksualisht viktimën në moshë të mitur, femër serbe. Në familjen e të dyshuarit nuk pranuan të komentojnë ndodhin, e as prokuroria në Gjilan gjatë ditës nuk ishte e qasshme. Ndërkohë në FSK i than televizionit se MS është pjesëtar i këtij institucioni, ndërsa po presin që organet e drejtësisë të kryejnë punën e tyre që më pas të marrin masa në bazë të rregullores së brendshme. Pas ndodhisë e mitura kishte marrë tretman mjekësor në spitalin e Gjilanit e të shtunën ishte në shtëpi. Kuvendi Kosovës ka edhe një pun që do duhet të kryente me urgjencë, por që ka disa muaj që nuk e ka trajtuar. Aty duhet vendoset për funksionalizimin e këshillit të pavarur mbi këqyrës, i cili tani ka mbet vetëm me kryetarin dhe dy antarë. Ekrem Hajdari ka 3 muaj që nuk po mund të kërkoj të drejtën e tij në shkallën e dytë. Këshilli i pavarur mbi qyrës për shërbyesit civil nuk është funksional, andaj ish drejtori i agjencisë së privatizimit nuk ka adresë tjetër për ta kontestuar shkarkimin e tij. Asnjë shërbyes civil nuk mund të iniciojë konflikt administrativ në gjykatë, nëse nuk është tjerë edhe mundësinë juridike për të drejtuar, do thotë këshillit të pavarur mbi qyrës për shërbyesit civil. Për këtë arsye edhe thjesht ky institucion duhet sa më shpejt të funksionalizohet. Mos funksionimi për tash e disa muaj i këtij këshilli ka ardhur si pasojë që 4 prej 7 antarëve sa i ka ju ka skaduar mandati, ndërsa i pesti është dekretuar për gjyqtar. Kësisoj kanë betur vetëm 2 antarë dhe kryetari, e ky fundit pranon se numri ankesave të deponuara tashmë është grumbulluar. Tani janë 7 ankesat vitit 2018 që kanë betë pra u trajtu, shumicës që ka skadu afati dhe janë dikun 65 ankesa të vitit 2019 që kanë ardhur nga ankusit, të cilëve pritet një skadu afati. Kritik për këtë situatë është edhe drejtuesi i sindikatës për administratën, pasi që kjo situatë mund t'i dëmtojë punonjësit e këtij sektori. Ky këshill të bëjë të gjitha mundësitë e veta që jo vetëm të nxjerrë vendimet, të cilat ndoshta janë në favor, por gjithsesi ato vendimet kërkojnë që të ekzekutohen. Për zgjedhjen e antarëve, konkursi ishte hapur vitin e kaluar, por për pranimin e tyre, Kuvendi i Kosovës duhet ta bëjë një komision, gjë që nuk është bërë ende. Sekretari i këtij institucionit, Ismet Krasniqi, i tha Klanit se kjo çështje pritet që të futet në rend të ditës në seancat në vazhdim. Instituti Demokratik i Kosovës ka kritikuar sot qeverinë për zgjatjen e afatit për përfundimin e autostradës Prishtinë-Hani-Elezit, ata thonë se kjo zgjatje deri më 1 qershor të vitit 2019 u bë për shkak mungesës së buxhetit, nga se qeveria obligohet t'i japë Bektellenkas 53.1 milion euro. Menaxherja projekteve në KDI, Diana Metushi Krasniqi, kërkojnë nga organit e drejtësisë që të merren edhe me çështjen e humbjes së 53.1 milion eurove dhe marrëveshjes për 152 ditë punë shtesë. Krasniqi kërkojnë nga qeveria që të japë sqarime publike se çfarë përfshihet brenda 53.1 milion eurove.
Lëvizja vetë vendose ka shfaq sot filmin dokumentar 10 shkurti në përvjetorin e 12 të vrasjes së aktivistëve të saj Mon Balaj e Arben Gjeladini në protestën e kësaj datet vitit 2007 si kundërshtem ndaj planit të aktisarit. Në këtë dokumentar thuhet se policët rumon janë marrë vetëm si dëshmitar dhe jo si dyshuar dhe janë shpërblyer për punën e tyre nga policia rumune më 10 të vitit 2007. Deputeti vetëvendosjes Glau Konjuca tha se UNMIK asnjëherë nuk ka dhënë përgjegjësi për ushtrimin e dhunës ndaj protestuesve në këtë protest, ani se policia rumune e UNMIK-ut shtiu me plumba gome drejt protestuesve, duke lënë të vdekur Mon Balajn e Arben Gjeladinin, ndërsa 82 të tjerë ishin të plagosur. I kthehemi kronikës që e paralajmërova në fillim të këtij edicioni, shkojmë në kërpimet Podujevës ku ka ndodhur një shpërthem e ku kanë mbetur plagosur 4 persona. Shpërthimi një granate dore ishte shkak i lëndimit të një vajze 24 vjeçare, këtu në kërpimet të Podujevës. Ajo është në rrezik për jetë dhe po trajtohet në ÇKUK, përderisa lëndime më të lehta kanë pasur edhe një fëmijë tjetër 3 vjeçar dhe dy persona të rritur, një grua 60 vjeçare dhe një burr 33 vjeçar. Pacienti e femër është në sallë operative dhe është tu trajtuar. Sipas familjarëve, vajza nuk e ka ditur se çka po mban në duar. Nëse se ka ditur çka është ajo? Ka ardhur në hyrje derës Ballkanit, si thua? Kur ka ardhur këtu ndërkohë, çuçi ka ndodhur, çuçi ka luajt. A e se ka ditë qyshe dhe me siguria ka hikë dhe siguresen, bumja i këpilëci në dorë. Mjeti shpërthyës ishte gjetur në borin e një shtëpije të pabanuar. Granata dorës dyshohet të jetë gjetur këtu prapa meje në borin e një serbi i cili nuk jeton këtu që nga koha e pas luftës. Krismën e madhe e kishin dëgjuar edhe fqinjët. E njeva krismën edhe vrapova. Vrapova të ta me njerë. Vendin e ngjarjes se kanë kontroluar edhe njësitet policore me prokurorin e shtetit. Qendra e skimit në Brezovicë është hap gjatë kësaj fundjave, duke prit kështu një numër të madh të vizitorëve. E Agjencioni për mbrojtjen e mjedisit të Kosovës ka bërë të ditur se aty janë angazhuar pjesëtarët e forcës së sigurisë Kosovës që po kujdesen për sigurinë. Ekipet profesionale të forcës së sigurisë Kosovës ditë më parë me mbushje eksplozive kishin godit dy caqe të identifikuara me rrezik mesatar për krimin Orteg Vetborës, duke bërë të mundur kështu rihapjen e këtij kompleksi turistik, aty ku javë më parë mbeti i vdekur zëvendës ministri Arjan Daci. Një i ri nga Kosova, që është rrëmbente në ushtrinë e Luksemburgut, ka vdek nga një gjakderdhje cerebrale, bëhet fjalë për 23 vjeçarin Dorian Dautaj me priardhje nga Deçani. Familja ka thënë se së shpejti do të bëjë të ditura detajet e varrimit të tij. Edhe një Kosovar është me mision jashtë vendit, bile edhe jashtë planetit. Gjafer Rama e kryen punën e inxhinierit softerik në Agjencinë Kombëtare Amerikane të Gjithësisë NASA. Është vend ku bëhen projekte të mëdha. Mbase, më të mëdha që i bën njeriu, pasi e përfshin edhe gjithësinë. E pjesë gjithë kësaj si përmarjeje në Agjencinë Hapsinore Amerikane NASA është edhe një Kosovar. Gjafer Rama nga Podujeva, i cili la vendlindjen për të studiuar në SBA, posa përfundoj shkollimin, arriti të realizoj ëndrën e ti. E punësimi aty nuk doli të jetë shumë i vështirë për 24 vjeçarin. Shkova te website-i tyne faktikisht, edhe poshtë aty të ke engineer softwareik, dhe e që të janë e listojshin gjëra që ju vynë, aty të jep një loj problemi. Dhe ti dohesh tash mi ju kalzu se qysh kemi zjedhë mi e curinë e problemit, cëllat janë mënyra që kemi zjedhë, ju të regan aty në, o, une kom me vendosë mi përdojë qëtë algoritëm. E momentin kur lajmi i madhi u kumtua, thot se nuk e harron kur. Kam marrë një telefonat, u kanë në prell 2017-es. Dhe është, o thonë, Gjafer Urime, kime punu në ndërtesën e 33,
NASA Goddard Space Flight Center. Puna që Rama e bën në NASA është gogja me pesh, pasi përfshin të dhëna të marra për gjithë tokën. Unë analizoj datat smundjeve që ndodhin të malarjes dhe smundjeve tjera. Dhe unë tani me algoritmin që i përpilej, jam gjendje miu të regu se përqindjen se sa njerës kanë mu afektu prej këty një smundjeve. 24 vjeçari që jeton vetëm në Arlington të Virginias e ka familje në Kosovë të cilën e viziton kohë pas kohë. E për vendlindje, po e bën edhe një punë softuerike si kontribut vullnetar për Agjencinë Statistikave dhe prezantimin e punës do ta bëjë në Amerikë. E me software e kode, po meren edhe disa bashkëvendës të Ramës, shumë voglush ka një sot një garë në fushën e teknologjisë informative. Krejt vëmendjen e kanë në mësimet që po jepen. Mbi 100 zënës Kosovar nga të gjitha komunitetet, i mblodhi të shtunën lansimi projektit Tech Heroes, i cili synon që ti mësoj ata më shumë rreth teknologjisë informative. Qëllimi ka qenë të përfshijmë edhe të rinjtë në mënyrë që të gjejnë ndonjë zgjidhje të re që do të përmirësonte jetën në komunitet. Projekti i cili është organizuar nga Akademia G-Cadres dhe IOM ka edhe karakter garues. Të rinjtë që u ndanë në 13 grupe për 2 muaj të ardhshëm do të bëjnë projekte teknologjike për të ndihmuar komunitetin. Këta ma shumë se 100 pjesë marë sot, kam për qëllim me i zgjedh disa probleme të cilat ne i kemi paraqit, probleme këto të cilat janë prezente në shoqërinë tonë. Pjesë marësit kanë me ardhë zgjidhjet këtyre problemeve duke përdorë teknologjinë informative. E pjesë marësit thonë se organizimet si ky janë në dobi të tyre. Unë e kom mësu shumë, me gjithë se krejtë qëto që jemi të mësu është edhe interesioni, si dhe mos për një, kemi nevoj për më informu sa ma shumë si përse për këtë teknologjisë edhe aplikacioneve. Shprehen të gatshëm edhe për garën. E kemi zjedh një është karjera edhe një është pilulat. Njëna konsiderohet si aplikacion edhe tjetra konsiderohet si vish web foqe. Njëna është për karjerën, do me thunë se si 18 vjeqare, si 17 vjeqare probleme më të madhe kom karjerën. Ky projekt është i financuar nga ambasada britanike dhe do të zgjas deri në fund të muajt mars, kur edhe do të shpallën fituesit. Edhe qeveria e Kosovës ka në plan aftësimin dhe testimin e nxënësve sipas standardeve ndërkombëtare, e përgatitjen për të po bëheshin edhe sot në ditë pushimi. Në Kryeministri po punohet edhe të shtunën, madje në këtë garazh të objektit qendror qeveritar. Këtu janë duke u përgatit materialet për zbatimin e programit nacional për rinin që përmban teste e fletushka për nxënësit. Projekti parashet testimin e nxënësve të klasave nga 1 deri në 12 në 3 shtylla, dituri, mendim kritik dhe sport. Këto dokumente që ne jemi duke i përgatitur janë si udhëzues dhe broshura për po ashtu ditar, fleta, provime për nxënësit, materiali për nxënësit dhe për mësimdhënës që ta dinë se si do të shkojë procesi i garës në tërësi. Vetë Koordinatori Nacional për Kulturë, Rini e Sport në zyrën e Kryeministrit Recep Hoti po thotë se këto teste janë përpiluar nga ekspert ndërkombëtar. Në hartimin e testeve kanë punuar ekspert nga Washingtoni, nga Londra, nga Berlini dhe janë marë parasysht e i gjithë filozofia sistemi të garave. E këto përveç zyrtarve të shtunën pati edhe vullnetar. Për e krushës kemi orë një grup, vitë të për minimua për arsimi, si orë për arsimi kemi orë vullnetor minimua. Procesi për shkojnë në mirë. Ska pas fort probleme, po shpak i mundim shën kuptimin e shpërndarjes me sakt gjdo shkollë, gjdo klasë dhe më fanë me numërat saktun. Në këto gara që do të mbahen javët në vazhdem, nxënësit do të hyjnë fillimisht në shkollë për të vazhduar në komunë e më të mirët edhe në gara republikane e ndërkombëtare. Ndërkohë në një pjesë të lagjës Bregu i Diellit në Prishtinë, po synohet të ndërtohet kampusi i ri i Universitetit Hasan Prishtina. Kjo si pjesë e planit holësishëm regulativ që u bë gati në komunë. Ecje në për këtë hapësirë të gjelbruar mund të mos e bëjnë edhe shumë kohë në të ardhmen. Kjo pasi me nisin e artimit të planit të holësishëm regulativ që u votua këtë javë në kuvendin komunal të Prishtinës, në këtë pjesë të lagjës Bregu i Diellit pritet të ndërtohet kampusi i ri i Universitetit Hasan Prishtina.
Në kërkesat e vazhdueshme të cilat kanë qenë nga Universiteti i Prishtinës, kanë qenë që të ndërtohen kampuset treja për nevojat e Universitetit të Prishtinës. Një gjë e tillë po kundërshtohet nga banorët e kësaj zone, që thonë se po u betonizohet e vetmja hapësirë e cila shfrytëzohet për rekreacion. Për rekreacion familjar gjenë shumica banorëve të lagjës Mata dhe të Bregu Dilit, gjatë sezonës dverës, e vetmja pishë që kanë bëjë gjelbrusa dhe kjo po tentohet të betonizohet. Por hartuesit e projektit thonë se në kampus do të ketë mjaft hapësira të gjelbërta. Objekti fakultet teknik do të ekzistusi edhe laboratorët do të jenë ekzistuse edhe është planifikuar që të ketë edhe objekti tjera të rrëth. Do më thonë, hapësira gjelbruse cila në përmedia po del që para fakultet teknik ka më nëzane tjera tjera nuk është e vërtet. Me planin e ri janë para parë mundësi të shumëta për rekreacion. Si pas ides tonë, më thonë do të dizajnohet për me shfrytzu për me hec, për biciklet edhe për mrapim. Në këtë kampus pritet të vendoset fakulteti i shkencave matematiko-natyrore. Objekti aktual i kësaj njësi akademike ka kushte jo të përshtatshme për funksionim. Në fund i kujtojmë dy nga titujt kryesor të këtij edicioni. 4 persona kanë marrë lëndime trupore nga një mjet shpërthyes në fshatin Kërpimeht të Podujevës. Një nga ta, një vajzë 24 vjeçare, është në gjendje të rëndë shëndetësore dhe është duke u trajtuar në QKUK. Gjykatat i kanë ndezë motorët në marrjen e masave ndaj dyshuarve për keq trajtime seksuale. Në Gjakovë është ngrit aktakuz për mësuesin që ngacmoi seksualisht 27 nxënëse, ndërsa në Prishtinë, lidhur me rastin e Drenasit, u paraburgos mësuesi, derisa u dha arrest shtëpiak për ginekologun. Të ndëruar shikues, po e përmbyllim këtu këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.